Po, në fakt, nga e që e tha dhe, edhe Ministri Mustafa, në fakt, pika e parë, kemi të bëjmë një diskriminim të qytetarëve të Kosovës, në një trajtim jo të barabartë, që është një e pa drejtë, pra nuk kemi një trajtim të barabartë, që është pikrisht e kundërta asaj, që duhet kemi në një shoqëri trajtim të barabartë të gjithë qytetarëve para ligjit. Para ligjit të gjithë jemi të barabartë. E para kjo, e dyta, tarifat e reja atakojnë sidomos shtresën e mesme, këmbë në shtresën e mesme. Atakojnë mjekët, arsimtarët, zjarfeksit, punëtorët e policisë, punëtorët e administratës publike, punëtorët e sektorit privat. Dhe natyrisht çfarë prodhon? Kjo shoqëri, kjo kategori rrezikohet të kthehet në varfëri. Natyrisht që do të ishte absolutisht tragjike për një shoqëri që të rritet rryma për rastet sociale. Në një vend ku ata kanë menzim bjetojnë dhe shtetin don nga buxheti vet për mbijetesë të familjeve sociale, të merret për krenari siç po e merr kjo qeveri se s'po rritim tarifën e energjisë për rastet sociale, është mendoj absurditeti më i madh. Pra, çfarë po ndodh është që me këtë tarifë por rrezikohet shtresa e mesme që me menze, si në Kosovë ashtu edhe gjithku në botë, e ruan një farë statusi, si me thonë, normal të jetesës, por rrezikohet të tërhiqet në varfëri. Pra, kemi një diskriminim dhe një rrezikshmëri edhe më të madhe për qytetarët. Mbi gjitha, këtë këto mijet e tani që po shpenzohen, ose nëse themi tani që qeveria po e merë si lavdrat, ose si lavdat saj që po shpenzon 75 milion euro për subvencionim të energjisë, çfarë po ndodh? Kjo është në fakt edhe absurditeti më i madh, tjetër i madh i kësaj politike. Asnjë prej këtyre parave nuk shkon në kapacitetet energjetike të Kosovës. Asnjë cent i këtyre 75 milion eurove nuk investohet në KEK, që është pronë e Kosovës. Krejt këto 75 milion euro shpenzohen me ble energji dikun për me pas drita në këtë vend. Dhe në cila është strategjia me dalë për kësaj situatë e kësaj qeverie? Zero strategji. Pra, çfarë na ka ndodhur në këtë qeverisje? Nga 20 premtimet e zotrit Kurtit, njëri prej premtimeve ishte ulja e tarifës, ulja e faturës së energjisë elektrike. Në fakt, kemi rritjen më të madhe në historinë e Kosovës në këto 20 vjet të pas luftës të tarifës për energji elektrike. Asnjëherë nuk ka ndodhur që kaq shumë të rritet fatura e energjisë elektrike. Dhe ne shohim, domethënë, që të gjitha familjet në Kosovë do të preken nga kjo rritje, dhe mbi gjitha kemi një qeveri që në fakt ka premtuar ulje çmimit, ulje të kostos jetesës para se të vinte në qeveri, dhe çfarë ka ndodhur? Kemi një qeveri të rritjes numrit infektuar me Covid, të rritjes numrit të vdekjeve, të rritjes së çmimit të kostos dhe të produkteve esenciale, të rritjes së tarifës së energjisë elektrike. Pra, problemin e kemi me, domethënë, një çësje e cila është jo e sinqert në esencë për ballë qytetarëve. Dhe ne e kuptojmë që ka krizë, këtë botën ka krizë të energjisë elektrike.